Halit Aliu kujdeset vazhdimisht që telja të energjisë elektrike mos të afrohen shtëpisë të ti. Por kjo në torlo boqë të vushtres, po thotë se nuk mund të bëjë më shumë se kashë për rjetin që do duhet të ishte në shtylla elektrike. Une murin rrethus trollit këtu e kam tërhikë, me metër, ndosha prej rrugë, vetëm sa mi u largu që t'i teli, po s'moj, ku më shku më praktikisht largohesh një metër, një metër, tash në rrasë që e marru në dhe largohesh dhe një metër, praktikisht gjithë që më ngushtohen unë në këtu, po për më delë punë ma tepër dhe nuk është të arsyshme, unë me investu për punë që dikur tjetër duhet me kry. Për gjendje në keqet të redit elektrik, banorët janë teje të pak nachur, kjo pasi nuk u intervenua për regullimin e ti tash e tri vjetë. A pjesheni nëse ka dikon tokë që e shkjel njëri në që Pishuam nga qëfar të popër, që është përkallën fushat, që është përkallët mali, me kilometer më kallë dikun kjo kallët. Për regullimin e telave të rrymës, këta kërkesa dërguan edhe në KEDS, mirë po deri më tani nuk pa ati intervenim. Një vjetë në, në majë, një akum në zunë qërëshorë, edhe së si vjetë një dyë. Zëdhën si kompanis kosovare për distribuim e furnizim e energji elektrike, Viktor Buzhala tha për klan Kosova se nuk është në djeni të këtë pasur ndonje kërkes nga banorët e tërlobuqit për rjetin. Mirpoa e premtoj se qështë të ejnëtën do të dërgoj një ke për regullimin e ti. Pavarësisht kësaj, deri pas ditën e vonë banorët më huan ti këtë vizituar dikush për regullimin e rjetit të energjisë elektrike.